Unë quhem Nikol Katro, vi nga Tirana dhe është hera parë që vi në Lushnjë, në shtëpinë e Kongresit të Lushnjës. Shtëpia më duk shumë interesante, mësova shumë gjëra të bukura dhe jam shumë e kënaqur që ndodhem këtu sot. Për herë të parë ti? Po, për herë të parë. Çfarë di për ngjarjet e Kongresit të Lushnjës? Keni mësuar në shkollë në lëndën e historisë? Në fakt, ne nuk kemi mësuar, pra është hera e parë dhe jam shumë e kënaqur sot. Çfarë të pëlqeu? Më pëlqeu shumë vende, dhomat që vinin delegatët e Kongresit. Jam nga klasa 7, kam ardhur nga Tirana, erdhi për të parë shtëpinë ku ndodhi Kongresi i Lushnjës dhe më ka lënë shumë përshtypje për të mësuar për gjitha aspektet e historisë shqiptare dhe për tërë figurat e rëndësishme që morën pjesë. Çfarë vizitash të tjera keni bërë nëpër Shqipëri në vendet historike? Kemi bërë në Kalan e Krujës, kemi parë Shkodrën dhe kemi qenë në Vlorë në shtëpinë ku u bë pavarësia e Shqipërisë. Nga emocion, ishte shumë bukur brenda, ka shumë gjëra të mira, edhe kuptova se çfarë ka pasur Lushnja më përpara. Ishte një dëshirë shumë e madhe, më ka plot gëzimi kur vështrova objektet që kishin lidhje me Kongresin e Lushnjës. Një dashuri e jashtëzakonshme, kënaqa, është një përvojë shumë e bukur, shumë e jashtëzakonshme. Të mësohen sa më shumë me dashurinë për atë dheun dhe të shikojnë mesazhet, domethënë që unë ju jap të gjithë nxënësve dhe të gjithë mësuesve, çojini nxënësit në të gjithë muzeet që të njohin më shumë Shqipërinë. Ju faleminderit. Ne gjithmonë mundohemi që nxënësit të çojmë nëpër vende ku ka muze, ku ka shtëpi karakteristike, ku ka vende që kanë histori, ku mbartin vlera dhe pse jo ata të dinë nga i kanë rrënjët. Dhe më pëlqeu shumë arkitektura e kësaj shtëpie, e veçantë dallon këtu në këtë qytet. Dhe tjetra që më pëlqeu, më mbeti në mendje një shprehje që thotë që në Kongresin e Lushnjës do merren vesh gegët, toskët, myslimanët dhe të krishterët. Pra, ne kemi një aset të kombit ton në bashkëtesën fetare dhe ta ruajmë. Dhe këto vlera në t'i përçojmë të breziri. Edhe për ju vizita e parë ishte? Unë kam qenë në Lushnjë, po jo këtu tek shtëpia. Tek shtëpia muze dhe më ka lënë shumë bresa. Dhe është mirë shumë që kur t'i çojnë nxënësit nëpër ekskursione, t'i sjellin nëpër vende ku, siç e thash, mbartin histori. Ju faleminderit. Nga Tirana? Si e? Eurovisioni.